Do me thonë, si pas dhënave që marim nga gjitha 117 vend votime që janë në kuadër të komunës Tetovës, nuk kemi pasur ndonjë pengesë, paregullsi apo ndonjë problematik tjetër në asnjërin nga 117 vend votimet. Qytetarët cilët nuk kanë qenë në listën zgjedhore janë drejtuar në zyrat e Komisionit Komunal të Zgjedhjeve për të dhënë kundërshtesën e tyre. Ne në bashkëpunim me Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve i kemi zgjedhur këta problematika, ndërsa sa i përket daljes së votuesve deri në ora 17, të drejtën e tyre të votës e kanë shfrytzuar 34.945 votues, që në përqindje i bie diku 39.81% në krahasim me raundin e parë. Parafërsisht dalja është e njëjtë, nuk ka ndonjë ndryshim drastik, ulje apo rritje të numrit të votuesve. Besojmë që ky proces deri në ora 19 të përfundojë ashtu edhe siç ka filluar, pa problematika, as teknike, as të natyrave tjera, dhe shfrytëzoj rastin që qytetarët nga ky moment deri në ora 19 të shfrytëzojnë të drejtën e tyre të votës, cilën e kanë të garantuar me të gjitha dispozitat ligjore brenda Republikës, po ashtu edhe me aktin më të lartë kushtetues.